Përshëndetje miq, mirë se shihemi sërish në emisionin Edukime Kuranore. Do të ndalem në këtë takim të radhës mbi një ajet të rëndësishëm të surës Fuxhurat, pasi në këto takime jemi duke u ndalur resht pas reshti dhe ajet mas ajeti në surën Fuxhurat, duke qenë se kjo është një sure e cila na fton mënyrë të drejtë dhe eksplicite për të reflektuar mbi qëndrimet tona, mbi moralet tona, mbi edukatën tonë, duke e konsideruar edukatën si një shtyllë rëndësishme të fesë dhe të besimit dhe si një synim të rëndësishëm të çdo besimtari i cili i beson fjalës së Zotit, pra Kuranit si fjala e Zotit. Dhe do të ndalemi në këtë takim të radhës për të shpjeguar një prej thirrjeve të fundit të surës Fuxhurat, të cilën do ta diskutojmë dhe do ta komentojmë në një farë mënyrë me prezencën e Hoxhës të nderuar Ferit Piku. Profesor, mirë se vini dhe sot. Mirë se gjetëm, faleminderit. Profesor, pa humbur kohën, po lexoj ajetin vijues në cilin ne kemi ndërprerë në farë mënyrë bisedën herën e fundit dhe shpikërisht thirrja e fundit e surës Hoxhurat është ajeti 13 ku Zoti thotë: O ju njerëz, ne ju krijuam për një mashkull dhe një femre dhe ju bëm popull e fise që të njiheni mes jush. Nuk ka dyshim se më i miri tek Allahu është më i devotshëm për jush. Pa dyshim Allahu është i gjithditur dhe njohës i çdo gjëje. Ky ajet kuranor duket sikur është një sure në vetën në mënyrë sepse përmban disa koncepte dhe fillon me konceptin e origjinës tonë. Pra i krijuam thot Zoti për një mashkull dhe një femre. Çfarë synon ky ajet dhe çfarë mësime na fton në mënyrë? Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit Mëshirues, Mëshirbërës, Mëshirplot. Suretu El-Hoxhurat është një nga suret edukuese. Edhe Kurani familjar të gjithë është edukator, është edukues, por kjo sure parësisht ndalet në shoqërinë e besimtarëve. Edhe pesë thirrjet kuranore, o ju që keni besuar, janë pikërisht për të ngritur një shoqëri besimtare, e cila beson tek Zoti, beson tek vlerat, tek parimet, tek moralet. Kjo thirrja që është thirrja 6 e surës Hoxhurat, duke sigurisht është ndryshe, por faktikisht është vazhdimsi e thirrjeve të më përparshme. E thirrja tashmë nuk është vetëm për besimtarët, por është për të gjithë njerëzit. Ja ayyuhan nas, o ju njerëz, të gjithë pa përjashtim, qofshi besimtar apo jo besimtar, qofshi të bardh apo të zinj apo të ngjyrave të ndryshme, të kulturave të ndryshme. I drejtohet Zoti bashkësisë njerëzore, atyre që ai vetë ka krijuar. Edhe pse ndoshta nuk kanë zgjedhur rrugën e besimit. Edhe ky ajet kuranor ja vlen që të jetë jo thjesht brenda Kuranit famullart, por mundësisht të shkruhet në portën e Kombeve të Bashkuara, të shkruhet në çfarëdo lloj libri sociologjie, të jetë moto, të jetë vlerë, të jetë ajo e cila me vërtet i fton njerëzit të konkurrojnë në vlera dhe mos i përdorin dallimet që ju ka dhënë Zoti i Gjithësisë si preferenca dhe supremaci ndaj njëri tjetrit. Thirrja nis shumë në formë shumë të bukur, o ju që keni besuar, o ju njerëz, ne ju krijuam juve. I tregon Zoti njeriu fillimin e origjinës së tij, për të treguar që ky njeriu nuk ka ardhur vetvetiu në këtë botë, por ka ardhur me një dëshirë. Dëshira është e krijuesit. Njeriu është i krijuar dhe Zoti është krijuesi. Pra të heqë ato çdo lloj ideje se nga mund të ketë ardhur njeriu, si mund të ketë ardhur njeriu. Njeriu ka ardhur si pasojë e vullnetit të krijuesit, sepse nuk e ka krijuar dot njeriu veten e tij. Sot e kësaj dite ai nuk arrin dot të krijojë veten e tij, edhe sikur do kishte shumë dëshirë ta bënte diçka të tillë. Pastaj i tregon se nga vjen njeriu, ku është origjina e këtij njeriu, nga një mashkull dhe një femër, që janë të parët e njerëzimit. Janë prindrit e parë të njerëzimit, Ademi dhe Havaja. Por t'i treguar se ndoshta në historinë njerëzore mund të ndodhin tentativa, devijanca nga më të ndryshmet. Por kjo është origjina e njerëzit. Njeriu nëse do të jetë njeri, ai duhet kujtojë se nga vjen. Vjen nga një mashkull dhe një femër. Njeriu nuk mund të jetë produkt tjetër përveç se i vullnetit të Zotit, i krijimit të Zotit dhe si origjinë e bashkimit të një mashkulli dhe një femre. Çdo gjë tjetër është devijancë, është shkatrim, është ndoshta mund të hyjë në mod një kohë të caktuar, pastaj do të kthehet në problem, në smundje, pastaj do të kthehet në shkatrim. Prandaj kjo thirrje edhe pse është shumë e vjetër, shumë e lashtë, ndoshta në kohët moderne është e rëndësishme t'ia kujtojmë vetes tonë se ku është origjina e njerëzit dhe kush janë të parët e njerëzit, të parët e njerëzimit. Një mashkull dhe një femër janë origjina.
dhe të gjithë që kemi ardhur me ngjyra të ndryshme, me kultura të ndryshme, me pamje të ndryshme, sot ka mbi 8 miliard njerëz siç thihet. Po ta mbledhësh sa kanë ekzistuar, sa miliarda kanë ekzistuar përpara këtij 8 miliard. Sa do të jenë pas këtij 8 miliard? Me të vërtet numrat i din vetëm Zoti i gjithësisë. Pra të gjithë ta poprjashtim vetëm kur ta kujtosh, kthehen tek një burrë dhe një grua, tek një baba dhe tek një nën, të cilët ata janë krijim i Zotit të gjithësisë. Njeriu e ka të nevojshme një thirrje të tillë, sa herë që njeriu mendon se është dikushi, sa herë që shikon veten e tij suprem ndaj një krijese tjetër, sa herë që i duket vetja që ka mbritur diku dhe nuk ka dëshirë të shikojë mrapa, Zoti thret gjithmonë të kujtosh origjinën, dhe kujtimi i origjinës i bën mirë njeriu. Pra, origjina është diçka vendimtare për çdo njeri. Pra kur kupton origjinën e tij, kupton dhe aktualitetin e tij. Dhe duket sikur në kohën e sotme njerëzit nuk interesojnë fare, madje duket dhe krejt e paraqitshme diskutimi se cila është origjina jonë. Ndryshe nga para disa vitesh ku kishte edhe diskutim midis kreacionistëve dhe evolucionistëve. Në postmodernizëm njerëzit duket sikur nuk interesojnë fare mbi të vërtetën e origjinës së tyre, por se synojnë vetëm momentin dhe të ardhmen. Sa e rëndësishme është që dikush të jetë i kthjellë dhe i qartë në këtë aspekt, pra sa e ndihmon në kuptimin e qenies së tij, e jetës së tij dhe të ardhmes së tij. Po. Kam përshtypjen që ndoshta mund të jetë fenomen momental që njerëzit nuk para, edhe kjo është vërtet, nuk para interesohen shumë se nga vijnë, nga cila zonë vijnë të parët e tyre. Rëndësi ka që unë jam, unë duhet plësoj pasionet, dëshirat, nevojet e mija, dhe nuk ju intereson asë e kaluar, apse jo, asë edhe ardhmja. Mirë po, jam i sigurt nga ana tjetër se këta janë situata momentale. Njeriu me kalimin e kohës, me kalimin e jetës natyrshëm, e thret fuqishëm fitra e ti njerëzore, fitra e pastër, natyra njerëzore, të kujtoj. Prandaj, po të shikosh njerëzit që kalojnë një farë kohë, edhe pse kanë kaluar, për themi, rini, le ta quajmë të shfrenuar, nuk kanë patur interes as ta dinë se të bitë kujt janë, se nga kanë ardhur parët e tyre. Mbas një farë kohë, mbas i kalon njeriu një farë kohë, natyrshëm fillon dhe zgjohet tek ai kurreshtja se nga vi unë, nga vin të parët e mi, ka dëshirë të shkojë të vizitoj, pse jo fshatin apo zonën ku ka lindur të parët e tij. Fillon një diçka që është një nostalgji që gati gati është e pashpjegueshme. Ky s'është lidhur fare me këtë vend. Ky s'ka lindur në këtë vend. Mirë, po kjo është thirrja e pastër njerëzore. Prandaj mund të duket se për momentin njerëzit nuk kanë interes ta dinë asë kush janë, asë nga vijnë, por me kalimin e kohës kjo nevojë fillon e bëhet shumë e fuqishme. Njerëzit kanë nevojë të dinë edhe të ardhmen e të kaluarën e tyre, pastaj fillojnë dhe pyesin për të ardhmen e tyre. Është e rëndësishme të njohësh origjinën për të kuptuar realitetin ku je, jo për të ngel pengi origjinës, se dhe kjo është gabim. E shpeshherë shikojmë që ajo lidhja me origjinën kthehet një farë fanatizmi në preferenca të rajoneve ndaj rajoneve të caktuara, fshatra ndaj fshatrave të caktuara, familje ndaj familjeve të caktuara. Mirë, po qëllimi i njohjes së origjinës është thjesht njeriu të di se nga vjen, nga vijnë të parët e tij, është një farë respekti edhe ndaj të parëve të tij, të njohë vlerat e zonës nga ka ardhur, dhe të mundohet që të pasuroj me prezencën e ti, qofta i në qytet apo në mega qytetet, për të pasuroj vendin ku jeton. Nuk është qëllimi që ajtë ngellet peng i skaluarës, por nga ana tjetër, edhe kjo nuk është të drejt që njëri të mos ketë fare interes se nga vjen. Pra njëri u kupton se është pjesë një vimësie, pra historia nuk fillon me të. Ai nuk mund të jetë qendra e botës, ashtu siç ju thatë, momentalisht janë mbi 8 miliard njerëz dhe me miliarda ka pas dhe ndoshta me miliarda do të ketë. Po ndërkohë kjo origjin e cila fokusohet në Kur'an vijon me një fokus tjetër, ku Zoti thotë ju bëm popull e fise që të njiheni në mes jush. Pra, sa rëndësishme është që të njohim origjinën tonë, po ndërkohë njohim dhe plotësohemi her pas here dhe me origjinat e popujve tjera, të cilat na çojnë tek njëti burim, tek krijimi i Zotit. Nëse shikojmë këtë ajet kuranor i cili shprehet shumë thjesht, o ju njerëz, ne ju krijuam juve nga një mashkull dhe një femër, pastaj ju bëm juve popuj dhe fise që të njiheni, të prezantoheni me njëri tjetrin, është shprehur shumë thjesht. Por faktikisht brenda këtij ajeti ngërthehen me mira dhe me qindra mira ndoshta vite, ngërthehen me mira dhe me mira popuj dhe shumë mira fise të tjera, kultura, histori shumë e lashtë, e cila vjen, gjitha vjen nga dy persona,
nga dy njerëz, nga Ademi dhe nga Havaja, që gjuan të parët e njerëzimit. Prandaj, gjithmonë në tekstet qofshin ato kuranore apo profetike, ne na drejtohet Zoti obita Ademit, obiri Ademit, obija Ademit. Pse drejtohen? Se të kujtoj ty, faktikisht nuk kemi të bita Ademit në aspektin se unë tjetër baba ka dikush, tjetër ka baba ka dikush, por të gjithë janë në një formë tjetër, janë vlezër dhe motra në këtë aspekt, dhe janë të gjithë pjesë e një origjine. Sa do që ti duket e largët. Kjo është e rëndësishme për të kuptuar njeriu të origjinën e cila është të gjithëve. Prandaj dhe profeti Muhammed a.s. mandje edhe në hutbën e lamtumirës, tha të gjithë jeni bita Ademit, të gjithë jemi bita Ademit, dhe baba i ynë, Ademi u krijua prej dheut. Për t'i treguar njeriu, të më thënë që kjo është origjina dhe nuk ishte e veçanta e Ademit se nga u krijua ai. Por e veçanta ishte misioni që ai do të mante. Prandaj tha nuk ka dallim i bardhi ndaj Ziut as arabit ndaj jo arabit përveç se me devotshmëri dhe devotshmëria tha është këtu. Edhe goditi tre herë krahërorën e tij. Por ti treguar se edhe devotshmëria, e cila është ajo që na bën të dallohemi, ajo nuk shfaqet, nuk e shfaq dot ti me fjalat të më slogane, unë jam më i devotshëm. Ajo është në shpirt, ajo është në zemër, dhe atë e di vetëm Zoti i gjithësisë. Është e rëndësishme që njeriu të kujtojë originën e tij, dhe kjo është origjina jon, pastaj vetëm kaq të imagjinojmë se si u bë gjithë të popuj, se si nga Ademi dhe nga Havaja, më thënë, dolën fëmijë të cilët ishin vëllezër dhe motra për të ndryshëm nga njëri tjetri, pastaj ata ishin prindër për fëmijët e tjerë, derisa një kohë shumë të shkurtër, siç është transmetuar, fillon popujt. Pra një mozaik jashtëzakonshëm, kulturash, traditash, gjuhësh, zakonesh, gjyrash, vetëm të cilat secila është mrekulli më vete. Pra çdo gjuhë është mrekulli më vete, çdo kulturë është mrekulli më vete, çdo racë është mrekulli më vete, të cilat na çojnë tek e njëjta origjinë, tek krijuesi i cili është absolut në krijimin e tij. Ai që është një është unik. Ai krijon gjëra shumë diverse, shumë të ndryshme me njëra tjetrën. Pra një origjinë është tamam si puna e saj, do të thënë është një dhe, është një shi, por prej farave të ndryshme dalin, do të thënë lule, dalin bim, pem, fruta që gati s'kan fare lidhje me njëra tjetrën. Kjo tregon faktikisht është një nga argumentat e që Zoti është një, por që ky një, ky që është tek dhe është absolut, ky krijon gjëra aq të ndryshme dhe aq të bukura me të ndryshme me njëra tjetrën. E njëjta gjë është edhe me krijimin e njeriu. Por një kohë shumë të shkurtër do dalin nga fëmijët e Ademit alayhissalam, po fëmijët e fëmijëve të tij, njerëz të cilët kanë pamje të ndryshme, që kanë forma të ndryshme fizike, që kanë pse jo dhe prirje të ndryshme. Pastaj dal nga dal të formojnë kulturat e ndryshme, formojnë personalitetet të ndryshme, edhe kjo në kohë shumë të shkurtër. Madje dietarët thonë që kur ka vendosur Zoti të krijoj Ademin a.s., ai ka urdhruar engjët që të marrin dhe, sepse ai prej dhe u krijua, nga vendet të ndryshme të tokës, dhe e cili ishte me ngjyra të ndryshme dhe me karakteristika të ndryshme. Edhe ky dhe është ajo që bëhet balt dhe kjo balt merr formën e Ademit alayhiselam, pastaj i futet shpirti. Pse ky dhe është nga vende të ndryshme, me karakteristika të ndryshme? Sepse dihet që dheu ka personalitetin e vet, nuk është i gjithë njësoj. Dhe ato shkencëtarët e gjeologjisë dinë ta bëjnë mirë këtë dallim. Pikërisht se brenda këtij njeriu, brenda Ademit alayhiselam do të ishin në miniatur të gjitha racat njerëzore, të gjithë popujt, të gjithë kulturat, të gjithë ato që do të vijnë më pas. Imagjino çdo gjë, më thën, në mikro është e futur brenda këtij njeriu, brenda Ademit alayhiselam. Prandaj thirrja ju jeni bita Ademit nuk është thirrje metaforike, po është një realitet, sepse ne kemi trashëguar pse jo dhe ADN-n apo kromozomat apo genet pikërisht nga Ademi alayhiselam. E thon ndryshe, çfarë ka sot njerëzimi, të gjitha i ka patur në qenjen dhe në ekzistencën e tij Ademi alayhiselam. Ndërkohë, edhe pse njerëzit kanë të njëjtën origjinë dhe ky ajet kuranor jo qartëson se origjina e tyre është prej një nëne dhe një babe, shpesh njerëzit kanë tendencë për të konkuruar me njëri tjetrin, për të garuar me njëri tjetrin dhe për të qenë shpesh dhe superior ndaj njëri tjetrit. Dhe Kurani na ofron rrugën e duhur që këtë garë që duket se e kemi të natyrshme, të mos ta ndrydhim, ta kultivojmë, por se në rrugën e duhur. Dhe thot nuk ka dyshim se më i miri tek Allahu është më i devotshëm prej jush. Duket sikur konkurenca e duhur do të jetë konkurenca e vlerave, do të jetë konkurenca e devotshmërisë. Çfarë nuk kupton me devotshmërinë në Islam? Do thotë ai që falet më shumë, ai që agjiron më shumë, pra cili është më fisniku, më i devotshëm konkretisht?
për të vazhduar pak këtë dhe për të kaluar të kajo që është qëllimi final i ajetit, më i miri prej jush, prej miljarda e miljardave, është aji që është më i devoqëm të këzoti, por shumë shumë interesant fakti që popuj, si që përmendëm, që ne sa njohim, sot janë me mira popuj, shumë të ndryshëm me njëri tjetër, se cili ka historinë e ti, ka kulturën e ti, ka supremacinë e ti, flet për lavdi të njerëzve që kanë kaluar në atë popull, ka ngritur çdo gjë mbi historinë e popullit të ti, si kur ky popull ka ekzistuar që në fillimin e krijimit. Një kohë që jo, në fillim krijimit ka qenë një person, dhe bashortja e ti. Pastaj këto popuj pastaj ndahen fise, fisi si sistem më i vogël i popullit, dhe fiset kanë qenë ndoshta njësia më e përditshme, do të thënë. Pastaj imagjino këto fise janë me familje, qofshin këto familje fisnike apo familje të thjeshta. Brenda kësaj familje ka prindur po ka fëmijë, janë vëllezër dhe motra po janë të ndryshëm shumë me njëri tjetrin. Madje edhe binjakët janë shumë të ndryshëm me njëri tjetrin. Prandaj është e vërtetë ajo fjala që thuhet, njeriu një herë krijohet në këtë jetë. Si puna jote nuk do të krijohet më krijes njëri tjetër në këtë botë. Edhe sikur të kenë njerëz të ngjashëm me pamjen tënde, edhe sikur ty të duken binjakët që janë komplet njësoj, ata janë shumë ndryshëm me njëri tjetrin. Një herë krijohet. Ky Zot që është tek dhe absolut një herë krijon njeriu, prandaj frizoje se si puna jote s'ka për të ardhur më në këtë jetë. Kjo është pasuri e Zotit. Kjo është tregues i mrekullisë, kjo është tregues i ekzistencës së këtij krijuesi. Edhe është pasuri që në këtë botë ketë popuj me karaktere shumë të ndryshme, me kultura të ndryshme, me specifika nga më të ndryshme me njëri tjetrin. Ama kjo është dallimi dhe kjo është pasuria horizontale që është në këtë botë. Kjo botë, kjo tokë është e bukur jo thjesht nga bukuritë që i ka dhënë Zoti, por është e bukur me njerëzit e saj. Me njerëzit që jetojnë mbi të. Mirë po, nuk është kjo ajo që të bën ty më të mirin tek Zoti i gjithësisë. Ka diçka që është një dimension tjetër vertikal. Dimensioni vertikal është ajo që ka përmend Zoti në Kur'anin famullart, më i miri prej jush, nëse keni dëshirë ta dini kush është më i miri se gjitha miliarda, është ajo që është më i devotshmi. Edhe këtu natyrshëm vjen pyetje, çfarë është devotshmëria? Devotshmëria që nuk kupton është përkushtimi, përkushtimi ndaj besimit, për kushtimin ndaj vlerave, për kushtimin ndaj dheut ku ke lindur, ndaj dheut ku ke lindur, ndaj aty ke detyrime. Jo thjesht ndaj aty vendi, por njeriu natyrshëm është i lidhur me dheun e tij. Kjo është pjesë e ka futur Zoti në natyrën e pastër njerëzore. Le të ketë lindur në maje të shkrepave ai njeri. Ai po të shikosh e do vendin e tij, edhe pse ka parë vende më të bukura se sa. Në natyrën e pastër njerëzore e do shumë atë. Sepse ti e do origjinën nga ka ardhur, vendin nga ka ardhur. Pastaj njeriu natyrshëm do të doj popullin e tij, kulturën e tij. Nuk ka asnjë problem deri këtu. Të gjitha janë pasuri, por në moment që këto dallime, këto preferenca, këto veçori ti i përdor për të shtypur njerëz të tjerë, për ta parë veten suprem ndaj tyre, për t'i parë ata si të pavlefshëm, ti nënvlerësosh, ti shtypësh, ti shfryzosh, ti përdorësh, madje vetë jashtësosh, ne kemi parë momenta në historinë e njerëzimit që përpjeket për të eliminuar racat caktuara duke i konsideruar ato inferiore, madje të dëmshme për të krijuar racën e pastër. Për të krijuar racën e pastër, siç ka qenë teoria fashiste. Faktikisht kur s'do të ndodhë ajo, ajo nuk mund të ndodhë kur, sepse nuk zhbën dot dikush atë që ka bërë Zoti i gjithësisë, po thik këtu janë padrejtësitë dhe këtu janë agresionet, janë shkatërimet që njeriu i bën vet racës së tij. Kjo është pasuri dhe shqyr që është kjo. Edhe prandaj sot në Kombet e Bashkuara sa popull ka, sa të tjerë janë që nuk janë përfaqësuar atje. Sa të tjerë ka që ndoshta edhe nuk dihen, sa të tjerë ka edhe nuk i dim dhe çfarë zakonesh kanë. Ne na dukun si kresa të tjera, por faktikisht ato kanë jetën e tyre, kanë vlerat e tyre, kanë besimet e tyre. Kjo është pasuri që i ka dhënë, që është treguesi i ekzistencës së krijuesit. Një i cili krijon gjëra shumë të ndryshme. Por e veçanta e gjithë këtyre njerëzve është lidhja ata që kanë me Zotin, pra devotshmëria. Dhe devotshmëria e përmendë pak është devotshmëria ndaj besimit, ndaj krijuesit. Që nuk kupton që njeriu ta di se ka ardhur për një origjine, ta di se do të qëndrojë përkohësisht në këtë botë, ta di se do të jap llogari, do ta pyë Zoti për gjitha detajet dhe s'ka për ta pyetur Zotin njeriu nga cila racë je ti. Si e patë pamjen tënde, çfarë zakonesh, nuk e pyet Zoti njeriu për këtë. Kjo është pjesë e natyrshme e jetës, e instiktit, që nuk bën, edhe kafshët kanë
specifikat të tila, po s'pyet Zoti për këto. Zoti do t'a pyes njeriu pikrisht për çfarë bëre ti gjatë kohës që unë t'lash në këtë botë. Në lidhje me vlerat, në lidhje me besimin, në lidhje me vendin tën, në lidhje me zhvillimin e tokës, a bëre padresi, a shfrizove të mirat e mia për të mbritur në kënaqësinë time, apo thjesht i shfrizove për të shtypur njerëz të tjerë, për ta parë veten se ti je ndryshe prej tjerëve. Kjo është devotshmëria në raport me Zotin. Devotshmëria ose përkushtimi është thashë përmenda pak edhe në raport me dheun, me vendin, me origjinën tënde. Ke detyrim ndaj vendit tënd, kudo që ti jesh. Devotshmëria është shumë dimensionale. Është shumë nuk kemi vetëm adhurimet, por se janë dhe raporti me veten, me të tjerët, me vendin dhe me gjithçka tjetër. Pra, shpesh natyrshëm tash duket është natyrë njerëzore në gjithë historinë e njerëzimit që njerëzit konkurrojnë shpesh me shtëpitë e tyre, me mjetet e tyre, me veshjet e tyre dhe duket që natyrshëm njeriu i tillë është gatuar dhe sado të përpiqet që ta ndryjë këtë ndjenjë, nuk do të mundet. Po ndërkohë kur na fton që mos ta ndrydhim këtë garë, pra garë le të vazhdojë, por se na fton që të garojmë në devotshmëri. Dhe ne shpesh e shohim dhe njohim plot njerëz që i shohim se duken më të mirë, më devotshëm se ne. Pra, sa e shëndetshme është kjo gara në vlera dhe në devotshmëri. Pasuria që na ka dhënë Zoti i gjithësisë në aspektin qoftë ai fizik, qoftë ai përkasisë ndaj një kombi, ndaj një qyteti, ndaj një fshati, sepse edhe brenda fshatrave ka pasaj dallime të tjera me lagje, me familje, kjo është pasuri. Dhe kjo nuk duhet të tentohet ta zhbëj dikush atë. Dhe çdo kush i cili do të zhbëj diçka të tillë, ai thjesht ka dal kundra natyrës njerëzore. Se vetë Zoti na ka krijuar në këtë formë, siç thot vetë ajeti kuranor. Por ajo që do të na bëj të veçantë si njerëz, nuk do të jetë pamja jonë. Nuk do të jetë forma jonë, nuk do të jetë kultura me të cilën vim. Ai që do të na bëjë të veçantë, e bandi edhe në aspektin e një sot shoqërive njerëzore. Nëse jemi 20-30 persona, jemi takuar një konferencë. Është shumë gjë e bukur të dish se nga vjen filani, nga vjen filani, tregojnë për histori, për kultura. Por kjo nuk e bën atë më të mirë se sa ata që janë ulur në tavolinë me të. Më të mirë e bëjnë vlerat atij personi dhe mund të gjesh vlera, mund të gjesh gjëra që janë shumë të shtrenjta nga një person që ti as e ke ditur që ekziston si racë dhe si komb, ndaj cilët mund të ketë pasur shumë paragjykime, por mund të nxjerr ai njeriu pa vlera të tilla që ti je i robruar përpara tyre. Kjo, sidomos takimet të karakterit universal, edhe për shembull me që jemi në kohën e haxhit, haxhi është i tillë. Haxhi është pikërisht është reflektim i këtij ajeti kuranor. Fise, kombe, popuj nga e gjithë bota, me kultura nga më të ndryshme, me pamje nga më të ndryshme, por që gjithë subhanallahu i unifikon Zoti dhe fizikisht me ihram, me veshjen e ihramit, duke bërë të njëjtat veprime, të gjithë i lutën një Zoti, edhe aty ti kupton që nuk je më i mirë se sa ky, sepse ti e paske pëlqeka vetja jote. Ata ti pëlqen vetja e ti. Sepse ti je shqiptar, ai që ka kujt diun indian apo bangladeshas. Por je më i mirë nëse je më i devotshëm ndaj këtij Zoti dhe ka një diçka devotshmëria e lirë, sepse askush nuk guzon të thotë, po, unë me devotshmëria kaloj këtij tjetrit. Pra nëse njeriu devotshmëria nuk është e lezhshme plotësisht, nuk kuptohet. Nëse njeriu e beson dhe thot diçka të tillë, kjo është treguesi që ai nuk ka devotshmëri, sepse devotshmëria është ta shikosh çdo njerëj që ndoshta ky më ka kaluar mua tek Zoti. Ndoshta un jam më pas këtij. Ndoshta un kam më shumë gjunahe se sa ky person. Pra tjetër gjë është pasuria, ta duash vendin tënd, ta duash pamjen tënde, ta duash kombin, kulturën, zakonet, kjo është, nuk ka asnjë problem. Por kur këto ti i përdor për preferencë, për shtypje, për nënçmim ndaj vendeve të tjera dhe ti mendon që je më i mirë tek Zoti sepse ty të ka krijuar më të hijshëm, më të bukur se sa ai, edhe këta janë prapambetur ti e zhvilluar, ti ke hyrë në një rrugë e cila është shumë e gabuar, sepse këta njerëz mund të jenë shumë më të mirë se sa ty tek Zoti i gjithësisë. Edhe historia e Islamit na ka treguar diçka të tillë. Bilali, Zoti qoftë i kënaqur me të, nuk vinte nga raca e arabëve. Arabët kishin krenari për racën e tyre. Ai vinte nga një popull i cili ishte i nënshtruar, i nënçmuar, që punonin shërbëtor, punonin në Mekë. Ato njerëz, por ai është nga banorët e xhennetit, është nga fisnikët e shokëve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kurse xhaxhallart profetit alayhis salam, tatifisi krenar dhe fisnik që e mbanin vetëm për të parë të arabëve, ata janë nga banorët e zjarrit, sepse është devotshmëria, është besimi ai që i bën dallimet në fund. Zoti ka tjera kritere se si ai i dallon, se si ai i filtron dhe i përzjedh njerëzit. Prandaj këtë pasuri që na ka dhënë Zoti në pamje, në përkatësi, popush, fisësh, zakonesh, kjo është pasuri.
Dhe nuk duhet të ndoj dikush ta shbëjë atë. Përkundrazi duhet ta shndoshim atë. Por të jemi sigurt që për asnjë prej këtyre s'ka për të na pyetur Zoti i Gjithësisë. Zoti do na pyes për diçka tjetër. Dhe dihet pyetja që i bën njeriu kur shkon në varrin e tij, kush është Zoti yt, kush ka qenë profeti yt, cili ka qenë libri yt, cila ka qenë feja pra besimi yt. Kto do të pyet Zoti i Gjithësisë. Pra marrëdhënia që kemi ndërtuar me këto elemente. Kjo marrëdhënie vertikale. Devotshmëria. Kjo është devotshmëria. Profesor, bëjmë shkurtë shumë të shkurtë dhe vjerëm sërish bisedë, ndërëmi shemi pas pak në pjesën e dytë. Rikthehemi në studio, po flasim për një prej ajeteve madhore të surës Hujurat, një prej thirrjeve të cilët Zoti është drejtuar gjithë njerëzimit për t'i kujtuar origjinën e tyre, për t'i kujtuar gjithashtu dhe rrugën e konkurimit të vlerave që shpesh është e natyrshme tek natyra njerëzore. Dhe ne folëm profesor se devotshmëria është kriteri dhe etaloni matës, po themi i lartësisë së çdo individi. Por ashtu siç ky ajet na fton që të mos abuzojmë dhe të mos nënçmojmë të tjerët, shpesh duke se është një mundësi që të mos dimi dhe inferior. Pra shpesh tradita dhe civilizime të caktuara kanë futur në kurth një farmyre njerëzimin duke i joshur me disa aspekte që popujve të tjerë ndoshta ju mungon momentalisht. Sa krenar duhet të ndihemi dhe sa krenar duhet të jemi nëse Zoti na ka begatuar me disa pasuri që ndoshta nuk duken dhe nuk vlerësohen pa mjet parë. Të gjesh ekuilibrin gjithmonë është ajo gjëja e duhur, po është gjithmonë dhe më e vështira. Ekuilibrin në mes krenarisë dhe, më thënë, falënderimit që Zoti ka bërë pjesë, pse jo, edhe një kombi, një fisje, një race, më thënë, se kjo është përzjedhja e Zotit. Dhe aty ku Zoti përzjedh, ajo ka qenë më e mira për ty. Kjo është ndjesia që duhet ta shoqërojë çdo njeri. Dhe në këtë aspekt nuk i themi dot një shqiptari që nuk duhet të jesh krenar që je shqiptar, sikur të mos kishe qenë shqiptar. Mund të rrethana historike, politika që e bën njeriu shpesh herë ta shprehë sikur ai nuk është i kënaqur për kësaj, por në vetveten e tij ti je i sigurt që ai është krenar për diçka të tillë. Kjo është diçka normale, pa që njerëzit të kenë një farë kënaqësie, pse jo një farë krenarie që janë bitë dikujt, prandaj është gjunaf i madh që një njeriu të mohojë prindrit e tij. Origjinën e tij. Pse është? Ti s'mund ta zhbosh atë që ka bërë Zoti. Duhet të jesh krenar për këtë gjë. Kjo është njëra anë e peshorës. Ana tjetër që është shumë e rëndësishme është ta dish që peshorja e Zotit peshon ndryshe. Peshon me devotshmëri, me përkushtim pikrisht me këtë butësinë e zemrës, me këtë frikën ndaj Zotit të Gjithësisë, me këtë që të mira që të ka dhënë ty ti përdorësh për mirë, për të mirë dhe për kombin ton, por edhe të mos shtypësh të tjerët dhe mos e shikosh veten që je më suprem se sa tjerë. Të gjesh këtë lloj ekuilibri është shumë e rëndësishme. Prandaj në fund themi këtë pjesë, njeriu duhet të jetë krenar, edhe për origjinën nga vjen, por mbi gjitha krenar për këtë besim që i ka dhënë Zoti i Gjithësisë. Për këtë përpjekje për të qenë prej të devotshmëve, sepse imagjino, po marrim një njeri i kombit ton, shqiptar, krenar që është shqiptar, por krenar që është dhe besimtar, të dyja bashkë. Këto janë, këto duhet ta falenderosh Zotin për diçka të tillë. Po jo ti përdorësh këto të dyja për të ofenduar, për të nënvlerësuar apo për të shtypur të tjerët. Prandaj çdo besimtar është shumë krenar për të që është, edhe për racën e tij, edhe për familjen e tij, edhe për kombin e tij, është krenar për besimin që i ka dhënë Zoti i Gjithësisë dhe kjo meriton tjetër falënderim, por asnjërin prej këtyre ai nuk e përdor për të hedhur balt apo për t'i parë me ironi, me përulje raca të tjera, fise të tjera, apo pse jo dhe besime të tjera. Nga ana tjetër, ajo që përmendet aty është shumë e rëndësishme. Sot po të shikosh, po shkohet drejt asaj që njerëzit po dallohen nga pasaporta që mbajnë, nga vendi ku ai ka lindur. Përdesa ke lindur në këtë vend, ti je ndryshëm dhe më i mirë se gjithë tjerët. Dhe kjo bie ndesh me besimin. Përdesa ke këtë lloj pasaporte, ti je njeriu më fisnik që ekziston në këtë botë. Përdesa ke këtë standard jetese që ti hyp makinat shtrenta, jeton në shtëpi të shtrenta, e bën jetën në këtë formë, ecën në rrugë të asfaltuara dhe ky tjetri ecën me këmbë në baltë, jeton kasolle, ti je 100 herë më mirë se sa ai. Kjo është kurthi dhe gracka që po njerëzit sot po ndahen në kategori dhe është krijuar ajo bindja që ti as mos tenton të afrohesh me këtë tjetrin. Ti je me vite dritë larg ti. Kjo shumë e rrezikshme. Edhe këto jetojmë sot. Prandaj ky ajet kuranor duhet ta bëj njeriu shumë krenar, kushdo qoftë ai. Përpara Zotit jemi të gjithë njësoj, madje më i mirë
tek Zoti është ai që është më i devotshëm. Por çdo vend duhet punoj për shëndoshjen e vlerave të tij. Është natyrshme që çdo president, çdo kryetar shteti, çdo politikan duhet synojë që ta bëj fisnik dhe granar qytetarin e tij, pasaportën e tij, vendin e tij. Kjo është gjë normale, kjo është një konkurrencë që është fisnik edhe e denj. Por nga ana tjetër, kjo nuk të jep as pak të drejtën që ta shikosh veten as në aspektin e besimit, që un jam shumë më mirë se sa ky sepse un përderisa un jam besimtar, këta janë gjithë të prishur. Nuk ta jep drejtën ta bësh diçka të tillë, apo përderisa un jam i këtij kombi, këta të tjerë as mos tentojnë të krahasohen me mua. Pra është një pasuri që na e ka dhënë Zoti, të cilën duhet ta ruajmë, duhet ta shëndoshim atë, por në fund fare duhet dim që ka disa kritere të tjera me të cilat do të na llogarisë Zoti i gjithësisë. Po e përsërisë atë që e përmendëm pak. Ajo që është e rëndësishme është çfarë të pyet Zoti ty. Dhe nuk ka asnjë tekst qoftë ai ajet kuranor apo hadith i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që Zoti do ta pyes robin e tij për çështjet identitare, të cilat vetë ai ja ka dhënë njeriu. Qofshin këto pamja e tij, raca e tij, kombi nga vjen, afërsia që ka me profetin Muhammed alaihi wasallam, ka gjë më të fortë se sa kjo. A çfarë i tha Fatimes vajzës së tij, punoni se për Zotin nuk kam mundësi të bëj asgjë për ju tek Zoti i gjithësisë. Por punoni dhe shpëtoni vetën tuaj. Nuk ka fjalë më të madhe se sa kjo. Ja tha vajzës ti, ja tha gjithë njerëzve të ti, që nuk kuptojnë, ja ka thënë gjithë besimtarëve dhe muslimanëve. Por punoni, por në qoftë se ju punoni, e bëni këtë sebeb, unë do t'i lutëm Zotit të mbëjë ndërmjetës për ju ditën e llogarisë. Pra vepra dhe devotshmëria janë ato të cilat e mundson njeriu që të ngrihet jo thjesht mbi të tjerët, por të ngrihet në nivelet e virtyteve dhe vlerave dhe dhjetë për atyre që synon dashurinë e Zotit. Ndërkohë ajeti mbyllet duke thënë, padyshim Allahu është i gjithditur dhe njohës i çdo gjëje. Pra ju thatë se Zoti është i gjithditur në çdo caktim dhe në çdo kader. Pra fakti që na ka krijuar në këtë kohë, pjesë e këtij populli, e kësaj gjuhe, e kësaj tradite, Zoti është i gjithditur. Pra nuk është e rastësishme dhe ka urtësinë e vet pse e ka krijuar. Si duhet ta vlerësojmë, po themi origjinën tonë në hijen e mbylljes e këtij ajeti? Ne duhet ta vlerësojmë në aspektin që ne jemi pjesë e një caktimi të atij që është i gjithdijshëm. E di mirë se kur do të vi unë në jetë, se i biri kujt do të jem, se nga cili fis, nga cili popull, nga çfarë kulture do të vi. Prandaj mos u përzi në këtë çështje. As mos u bëj pishman pse kam lindur në këtë kohë, pse jam biri këtij apo biri atij. Kjo nuk e patur fare, edhe askush nuk ka vendas për inferioritet, as për superioritet. Prandaj kjo është përcaktim dhe kaderi të gjithdijshmit. Dhe ai thotë ja, është i dijshëm jo thjesht për ju, por shumë fise, raca të tjera që ndoshta ju nuk i dini. Nuk i dini dhe veçoritë e tyre, por i di ai që i ka krijuar. Por ka përmendur edhe një cilësi tjetër, një emër tjetër, thot Khabir është i gjithdijshëm dhe ka informacionet në detaj për ato që kanë zemrat tuaja. Pra nëse e para Alim është i gjithdijshëm për pamjen tuaj të jashtme, për përkatësinë e fisëve, racave nga vini, ai di gjitha Zoti. Prandaj mos u përzini në atë punë. Por ju synoni këtë tjetër. Synoni pasurinë e shpirtit dhe zemrës, sepse aty shikon Allahu xhaleshano. Fjala Khabir do thotë që din gjërat më në detaje, gjërat di sekretet, di ato që kanë shpirtat dhe zemrat tuaja. Prandaj ti që i beson Zotit dhe kaderit të tij që të ka krijuar në këtë formë, duhet të dish që ka një Zot që shikon gjithmonë shpirtin dhe zemrën tënde. Pikrisht këtu është devotshmëria. Këtu është dallimi vertikal. Kjo është ajo që të bën të veçantë dhe të bën me status të lartë tek Zoti i gjithësisë. Ky Zot shikon ato që është në shpirt dhe është në zemër, sepse devotshmëria mund të duket, mund të përkthehet me vepra, mundet të përkthehet, po nuk është të thënë që kjo domosdoshmërisht është devotshmëria. Devotshmëria është në shpirt dhe në zemër, dhe ato e di vetë Zoti i gjithësisë se çfarë ka shpirtin dhe ka zemër. Pra e di ky që është Khabir, që është me informacion në detaje për çfarë kanë shpirtat dhe zemrat e njerëzve. Profesor, unë të falenderoj për këtë shpjegim dhe këtë panoramë të këtij ajeti, i cili është një ajet madhështor për çdo kohë, për çdo vend dhe për çdo shoqëri. Zoti shpëlbej. Faleminderit. Dhe miq, ky ishte edhe takimi i sotëm, folëm për këtë thirrje të madhe të surës Hujurat, i cila i drejtohet çdo shoqëri, çdo populli për të qenë krenar me veten e dhe origjinën e vet, për të mos qenë asnjëherë inferior dhe për ta vlerësuar Zotin për atë se si e ka krijuar, ku e ka krijuar, në çfarë thana, çfarë kohë dhe çfarë tradite, ta vlerësoj këtë dhe të synoj përmes kësaj devotshmërinë dhe arritjen dhe ngritjen në vlerat e larta. Ne do të jemi sërish javën e ardhshme deri atëherë, kalofshi sa mirë. Thank you.
Allah.